Një trofej qempion si ti fituar me Guardiolo në stolin e Barcelonës, një sezon si lojtarte Manchester City dhe dy edicione si ndimës i Mancini dhe Interi. Silvino është pa dyshim personajë i botës e futbolit që e ndjen më te për finalin e këti edicioni. Trajneri komutarës është i përfshirë me të gjithë personajët e pranishëm në duelin e 10 që rëshorit në, në citizens dhe zikaltërve. Vlerësimet janë maksimale në një rënan për Pep Guardiolo një cilësuar gjërësirë si trajneri më i mirë në bot Në anën tjetër për interim pas rrugëtimit i jash zakonshëm për të arritur deri në finalen e Stambolit. Fatkejsisht nuk do të shkoj do të në Stambol, do tjetë një ndeshje bukur në dy modeleve të ndryshme të futbolit, nuk ndodhë shdo ditë të luash në finalen e Champions. Pre vitesh Guardiola je pleksion e futbolit e Manchester City dhe gjdo sezon i shtonë diçka ekipit, ndërko Interi është një ekip vdekje prurës. Jam i bindur se edhe City do t'i ketë vështirë t'i nuk luajnë thjesht me topat e gjatë dhe vrapojnë, dalin mirë në kundërsulme dhe dinë si t'i godasin rivalet. Nuk ka një specifik si mund t'a fitosh trofeon e Champions, në 90 minuta mund të ndodhë gjithë shka. Silvino ka triumfuar në Champions me Barcelonën në rekordeve në sezonin 2008-2009. Pas i ka fituar tri me Guardiolën si trejner, Braziliani nuk heziton t'a cilësoj një gjenit të futbolit.